Pas këtyre kongëve të dashur miq, ne po vazhdojmë tash bisedën me vëllezërin Prasniqi. Tash pak a shumë bisedojmë rreth kongës, momentin kur keni fillu të këndoni kongën popullore që keni transferu prej kongës folklorike. Kështu, jo, do të thotë sot e këndoni, jo pasove kongën folklorike, por vetëm transfer pak me më shumë përqindje të kohës që e këndoni si këngëtar të kongës popullore dhe krahasimi i kongës popullore që kur keni fillu me kongën popullore sot. Kuptohet si kongë popullore ajo zguzon, devion, zguzon, ndron diçka, por mundit na bani një krahasim si është këndu në atë kohë kur keni fillu ju kongën popullore dhe sot. Po shi që krasimi me në atë ku, dhe më thot, ka pas raste kur filloheshin dashmat, mësafirët nuk kanë qenë tanë kohën aktiv të valzojnë, jo gjithmonë. Mirë po, fillojnë këtë dasma me zakonisht me kongë kleta, me kongë sofrash, edhe njerëzit ishin ma shumë përkushtu me ndigju, edhe atë ushqim që e ka preferu i zëti dasmës, me e shfrydzu, me hongë, e mas orës dhejet, kur vike qiftiri, atëre fillojnë me valën, edhe ka pas një farë rëndin pak më në se sot, jo tanë kohën balzini. Tash për duhet dhe më thonë, tash e ka një karakter tjetër me gjithë se ne e preferujmë prapë. Gradualisht nuk e rritë atmosferën, mirë po fillimi dasmës shkon të gjithmon me kongë të leta, me kongë që ndëgjohën. E tani, tash këtë kohë duhet me pas shumë kujdes, kongëtari duhet tjetë edhe një farë strategi i dasmë, me lezu dasmën, kush për shkam është. Dhe më thonë, a janë valtarë të mirë, a janë dëgjus të mirë. Edhe vetëve të jutë ata të stimulojnë. Për atë shka... Do të mbarat shumë brej në mësafirve që janë. Po, në gjithë mërë thamë, ju me në bo ahengin edhe me në bo atmosferën si ku në akini bo te për marëm shemë të fadijin. Unë i thëmë, pobrën e që ata jemi, mirë po, gjysë atmosferës në varët për njësh, gjysë për jush. Ku ju se jeni të ahengu, të të keni të valtarë të mirë shakë me bunë. Asë mund me... Po, ajo gjithmonë është nuk marat vetëm për muzikës, po marat edhe për publikut, marat me shfarëshije kanë, ka rast kur shamë dy në dishës të mirë janë darsën, ka lip një kongë, ata e din kongë më mështë në, të zgëzion me qalu aty, se aj o të përcel me shumë përkushtime dhe në të pas kujdesë. Kurse tani, në shumë të në rastë, po thamë, duhet në fillim edhe marim, vetëm kongë madhëzimi, kongë madhëzimi edhe, si me thamë, ka njerë përbohat një farloj monotonije, këtim, gjithmonë një zhondër, një tretman i kongës. Një ritëm. Një ritëm. Edhe kështu që unë kësha preferu gjithmonë edhe kolegëve të mi një matri që jasë. Po që me bo pak lera mani i ndarësëm, shemë, me bërë pak asë se ndarësëm, po kërra së të adi përka edhe njerës të moshave të shtyme, të mesme edhe tri. E tash ata kishim një rast me Mohamed e Nervë njëllin të apëllin në një pauzë të dugën, sa o shemë, sa e njeve atë një më në mytë njëve plejshme, dhe shë pëse, më në A po këne në mërë një kongë për një, se në s'kemi orta me zërë këtë. Ta është po, bra, ta është po, shka mi e po këtë në tërishë për një film atë. Ma më në burë, ta është bëllë një dhe minuta të knesme. Po, po, prej 4-5 orë dhe minuta. Po, bëllë e bëjtë atë. Kjo është e. Muhammed, ishta, mi se dojmë edhe vetë, kongëve unë që regullisht ju për sjeli. Kongë të juja kryesisht për cilën nga me def. Pak kemi tupone kështu elektrike, pak kemi në kong në repertoarin e kongëve që i pse defi është kryesor, do më thonë, në përcjellën e ritmit kongës Vezve Krasniq. Më vjen mirë që e ki përcjellë programet tona që e kemi. Ne në gjithmonë kemi pas kujdes, si edhe më kur kemi qenë në batari, kongë që i kemi kompozu, kongë që i kemi fund në programin tonë, kanë i mundu që me pas një ngjyrë dhe një karakter të mirë fjellë të kongës Shqipe, me rujt atë originalitetin, po jo të pa reformume, se tash në kodë sotit nuk edhe muzika ka ndryshu, po si dhe ati defi, gitara, klarineta, e ka në atë gjyrë në vetë originale. E këto instrumente sa ma elektrike, kryojnë një ngjyrë tjetër dhe i japin edhe kohë ashtu, ashtu. Po dhe në varët krejtë, po thamë edhe për e kongëtarëve, qëfar repertoare i kanë në bagajnë e tyre dhe
ato që ka preferojnë me kënon, diku si pengojnë ato gjonat, neve nga pengojnë nga pak, përshtu që jemi mundu gjithmonë me qenë ma, me i rujtë ato vlera dhe kem pas kujtesë që gjithmonë një në gjusë, ku të ndëgjonë, në të ndëgjonë zorën me ti që jënë lozët krasnici. Mas me qenë, në ti që ka e kopju, në ti që ka e... A, këtë pas këtu deshta ndërlidin, që ka janë, ku qëndronë receta ose sekretit të them, që ose veçorit e kongës lezëve krasnici e dalojnë paka shumë prej këmëtarve tjerë. Po, sigurisht që dalojmë, se çdo këngëtar ka atë ngjyrë. Se përmendë kur ta ndëgjon, po, me ditë se kush është këtu. Por ne nëse ndoshta edhe prej fillimit të orkestrinës, nuk ditë se vëllezër dit, si do të këndojnë. Ashtu, ashtu. Po. Ne kem diçka specifike, për shkak se këngë 2 zanore duhet me qenë të koordinuar shumë mirë. E tash jo me komplimentu në veten, po me të vërtetë jemi të koordinuar në dy vëllezërit, edhe kem ngjyrë tonë të këndimit. Po kurs kemi shku nga ajo që ta emetojmë, apo të jemi një zonjë dikuj tjetër, dhe pëse e kemi këndu një kongë të vjetër, për shantë, që minit vogël, ose të ismet pes, pa. E kemi pas prapa të njyren tonë, atë që si të thash më parë, kur në kanë dëgju dikush, e këta e vlazit krasni, që nuk në ka po krasim me dika tjetër. I mundu që me qenë vetë vetja, që kjo është. Ashtu. Para se shkojmë të dëgjojmë edhe një blok të kongëve, sigurisht shikuzve, dikush tot, ove, po mirë po folje, po mirë po folje, nga ishin këta, a tregoni pak. Po, ne jemi të Prizrenit, dhe më thënë, prej në tonë janë në tardën, prej një fshatë të afër Prizrenit, janë Dovicës, dhe që jemi shumë krenarë që jemi prej. Se edhe historia fletë, pak për kontributin gjatë lukëtë, që kanë qenë nëmër të taktivë, i gjithë fshatin ka pas ka martirë shumë, ka dëshmorë nëse 7 apo 8 janë vetëm fshatit, nuk është fshatit ma, fshatit rrugë, edhe jemi prej. Vetëm fshatit ty nëse 7 apo 8 dëshmorë janë? 7 apo 8 dëshmorë janë që e në vranë në luftë kështu frontale, se kam fjallin për... Po martirë më slasim për minizjet e sa, më do thonë edhe kështu që jetojmë prezene për një viteve gjatë e tre, jemi që përmë qenë në Prizrenit, aty jemi rritë, aty jemi fundëzu, që aty kemi kryu rrëth. Familjen? Familjen, po, po, gjithë jemi. Mite ju i kam vazhdu? Po, unë e kam djallë në vjetë, i ishte këtu, djallë, sa fitë po, edhe është. Me gitarë? Në shkollën e muzikës, që edhe është këmëtarë. Po, është përsejmë që të ardhen, kam vena trashegu me, kam vena për cilë, hapa atore, edhe djallë i kështu i dytë. Edhe është shkollë muzikës, e mbaron në siljetë në vitin e tretë. Dhe dhe kështu që e kanë, si me thonë, i brëmë të gatumë, vetëm du të me pjekë. Të tash i kanë shumë, o shumë a letë të këndosh, apo tjesh aktiv muzikë, sepse ke material për më furnizu mjaftë. Për para kanë qenë une gjdo lavdat për këngëtarët e vjetër. Se ndosh të ka pas mund, nuk ka pas edhe kastofon të shpia. Ka qenë ndosh të manë me anë kamën përveç, tu e ndëgjuri këngëtarë, live, edhe me atë rrug e ka bo vetë me veti, e ka shqipju kongën edhe e ka përbilu kongën, edhe me lusin e kongës. Dhe mërë e tashë shumë ale, ka jo në YouTube, jo kastofona, ka një kujnë, që që zotë të gjemë. Do të mbojmë mend ku ngellëm e bisit dhe pas kongëve do të vazhdojmë këtu ku pëmbetëm, se kemi edhe shumë nëm pyjtje që ka të shtjelojnë këtu, edhe talenta dhe por edhe por jo talenta, kuptohet, jemi dëshmitarë shumë këngëtarëve këtu që gravitojnë në hapësirën e kongës popullore, por vazhdojmë të ashtë në këndojmë edhe ndojë kongë dhe pasaj pra vazhdojmë të sejtëm se ja. Shumë dëshirë. Ka po vim këta qërtri, ka po vim këta qërtri, po na vini prej rumeni, se ka i marino. Thank you.
qite Anjomi pashma Nisita more Shpojta e tanë Zatëri i qite
besin bota me çarşa e presin bota me çarşa Memojt besen që ma ke dhonë
bashku, amon e bashku. 30 dit kora Amazoni. 30 dit kora Amazoni. Asoda nesër e fa leto bajrami. E mira moj bi, nja statini se dëmi. Se zemrën ti me moj ma keshri. Hajde shkojm të rrimon e Tirone. Atje ku posa dhe boj shino dërmone. E miro moj bi, nja statini se dhe vi. Se zemrën ti me moj ma ke shkri. E miro moj gos, pare qafë në zira. Statini se në vi, se zemrën ti me moj ma ke shkri. E miro moj gocë, parë qafë në siros. Se zemrën ti me moj ma ke zos. Po ma di që me kartë zonoj si me rap kër kushtër tjës po ma di se me le mori sereve se me goj moj nuk me ple flok të kres moj do t'i shes se me ty moj ka me li dhe ves flok të kres moj do t'i shes se me ty moj kam e li dhe ves. Se me le mori sereve, se me goj moj nukën dhe.
shes Se me ty moj kam e di dhe pes Plok të kresa moj do t'i shes Se me ty moj kam e di dhe pes Come in here.